Një banesë në Ferizaj është kapluar nga flaka në orët e para të së martës. Ndonë se nuk ka të lënduar, si pas raportit të policisë, ky zjarr ka tronditur banorët e kësaj ndërtese. Kështu tregon një moshuar që banon e vetme në një nga banesat aty. E kena përjetu këtë zjarrin më zvet heq. As në luftë më duket mazi se kena pas. Une jam kalli vetit e në banesë. E kanë orë kishike, më kërësi dhejë, sa ka mujtë është palesh kam gjeta dhe. Edhe, kër e këmë qëllë dhejë, në shkam e qëllë, këtë ishë më shkëridurit temë. Oh, ku kam e veç, kam e bom, asë këmë ditëve hibrift, asë kërkun të frima të më shku për havasë, jam e smutë. Edhe shkallëve të përsh, sa ku mujtë është dhipë, shë kur këmë dalë qëtu, më ka kapë një pëllis, për dhejë, më ka qëmë një kafe, më ka unë qëtu ngatë, edhe një qika dalë më ka marë. Aja më ka qitu, më ka dhanu, më ka qitë kafe, më ka këshu, te qëtashti. E qëtashti, erdhëm këto, më rëziki më dhe bobal, dami më dhe bobal, po shkat në vjen pizotit, s'kena ku me shku, kjo pizotit të bësë, po pinirit. Banesa e Enver Fazliu të ndonë se u dojsh pjesërisht, ende nuk djetë arsyeja, se si nisi, a si u përhap zjarë. Po ishëm flajt, une isha, me djolin e vugël edhe reja ish me qik, kurse shoqja edhe djolin madh e në konë punë. E kom një një zhurëm, kur e kom vrejt vishë floka, vishë që shkon e kish ka plu balkonin, i kom të rejë kërët këtë pi, i kom qitë për joshta, edhe zhore e ka po të vetën, dhe ka nërë zërfiksat, policia, i farenderoj me zërfiksat, me policin, me angazhimin e ty në kështu që mirë, misi familia ka pështu për tjera gjona shnash. Zjarri është lokalizuar dhe banorët janë evakuuar, ndërsa një zjarfiks gjatë intervenimit ka marrë lëndime të leta, ka treguar Danush Çosa, shefi ndërimit në ekipin e zjarfiksve. Sot mëngjes kemi marrë lajmin 8-15 minuta, nuk e di sakt atë shumë, kemi bërë intervenimin të objekti që kemi marrë rrugën edhe objekti ku gjindet, kemi bërë intervenimit, evakuim ka pasë, ja zakonisht madhë, me komplet e ekipën, një zjarfiks është i lëndun pak, tjertë janë shnëshe mirë. Rasin e ka konfirmuar edhe zëdhënë si policisë Kosovës për rajonin e Ferizajt kanon Vesele. Sot, rrëthorës 8:26, policia rajonale Ferizajt ka pranuar një informat se në një rrugic në afërsit e rrugës 12 qëshuri, një banes në ndërtesin kolektive është kapluar nga zjarri. Ekipet e policisë dhe zjarfiksit me njerë kanë dorë në vendin e ngjarës, dërsa zjarfiksit kanë arritur që të lokalizojnë zjarri. Policia është në vendin e ngjarës dhe po i mërë të gjitha informacionet rreth këti incidenti, sa po të kemi ndonjë informat tjetër, do të njëftuve një miku. Ekipet e zjarfiksve e policisë kanë qëndruar në vendin e ngjarjes për ta menaxhuar situatën.